Kjo bime tash aktualisht, siç e shikoni, është që është e tharë, e nxirë, është e djegur, edhe fruti që ka është kazeraku. Kështu që kjo është e pamundur të bëhet si frut. Si perime që është e pamundur, nuk është për treg, absolutisht që jo. Çdo gjë e djegur, siç e shikojmë. Tashi bima asgjë, shpresojmë që mund të bëheshin, por nuk bëhet, se është çdo gjë e ngrirë, është e ngrirë akoma. Është e ngrirë akoma. Urdhroni. Kjo ishte gati në fillimet, të shpresosh për 15 ditë, 20 ditë. Gati në pjekje. Është gati në pjekje dhe siç e shikoni, ka marrë këtë ngjyrën këtu që ka zera akull dhe tashi fillon edhe është zbutur, e kështu që është. Shpresoni për ndonjë ndihmë? Ah, sigurisht që po. Pra sa të jetë mundësia, nuk pretendojmë 100%. Po atë një farë të shpeze që të kemi mundësi të punojmë. Kjo, këtë shpresoj, asgjë tjetër, vetëm një ndihmë sa të jetë e mundur, e çfarë do lloj ndihme e mirëpresim sido që të jetë. Kështu që të investojmë. Të investojmë. Kështu këtë duam, s'duam asgjë tjetër.